disa dite se bledhe ne kemi hequr mbretreshen me qëllim për të shtuar mbretresha të reja. Po ta shikojmë me kujdes avrej, kjo ka bërë disa çibuk. Kjo korniza këtu që do të ngrem ne, në kraun këtë ima tanë, nuk ka çibuk. Ja, jemi të kjo korniza këtu. Kjo kam, e kam bushur 1, 2, 3, të gjithë pjesën fundore kam bushur me çibuk. Kjo është një rac, një shartes, është një shepat pak më parë, po të kine vrejtur, ka goxha mjalë, këto janë bletë mjalëse. Pra ndaj ne kërkojmë në parkun tonë, në përmjet atia, zgjojt atje që mbanë rreth 8, të kondon 8 mbretresha, ne do të ashtojmë dhe do të vendosim të mbretresha në përbletë të tjera, me qëllim që të krijojmë një park me bletë mjalëse. Ky është qëllimi kryesor. E po ta shikoni përsëri dhe në krahun tjetër ka bërë goxha, goxha çibuk. Ose si themi neve, këta janë krijuar me qëllim për të shtuar mbretreshat të tjera. Në rastin e do ta lëmë në koshere, kjo bletë do të krijojë disa mbretresha dhe do të dalin dhe do quhet në mënyrë gjuhën popullore rohitje ose lëshim. Po të afrojës, a shikosh nga brenda afroni pak. Natyra ka dhe në mjarë dhe ka një zbardje, sepse kjo nuk ka punuar në përpolen, po me gjithë nuk ka mbretresh, vetë tiu e ka krijuar të zbardjen, si pasoj e nektarit që ka natyra, po shikojnë e lartë, sepse e gjithë bleta punëtore e shvendosur për të mbledhur mjaltë. Nuk e shvendosur për mbledhur problem për të ushqyer pjellet, sepse pjellet sa vjen e dopsuar, sepse mbretresha nuk pjell me, sepse e shequr nga kjo koshere. Qëllimi është që ne të shtojmë mbretresha, kjo është një bletë mjaltëse, është një bletë të shartuar, të cilat janë mjaft të përshtatshme për vendin tonë, si karnika, si bukfasti, këto janë me veti shumë të mira për shtesa dhe për mjaltë. I shikoni kornizat i ka punuar mirë, po të shikoni ka filluar të japi mjaltë, vazhdojnë si i thonë me vullosin e mjaltit. Kjo korniza këtu, kjo quhet mjaltë i maturuar, 100%. Rallë ndostë, por falë natyres, lagështis, terenit dhe llojit të luleve, në këtë pjesën këteja ka dhe 8% të vullosur. Do alem deri sa kjo korniz të vulloset 100% në qinet amarin. Si shikoni, ka ngjyrën e haridhës së verdh, e cila ka marrë kjo cipa ngjyrën e verdh. Kemi dhe korniz dhe ta shikojmë. Edhe këtu ka vendosur mjaltë nga dy akratë. Do të hapim poshtë të shikojmë, kemi në datën 2 ne kemi hequr mbretreshën. Sot do të shikojmë se çfarë ka bërë kjo bletë poshtë. Kjo bletë nuk, nga data 2 deri më sot nuk është kontrolluar. Është lënë që të punojë normalisht dhe na shikojmë çfarë ka bërë. Hajmë marrim kornizën e parë. Si thash, ka punuar në mjaltë,
të vazhdojnë të punojnë në mjaltë, bleda është qetë, shikoni punon mjaft mirë, po ta shikojmë, jep natyrë. Vazhdojnë të konizet dytë, përsëri mjaltë, shikoni, është një rase veçantë, e kuqe, shumë e bukur. Vazhdojmë të konizet tretë, e cila është akoma me mirë. Po ta shikoni me vëmendje, ka një pjekje mjalti, si që thonë, shumë të mirë. Vazhdojmë përsëri te korniza tjetër, ka një pjesë të që akoma nuk e ka vullosur, po gjithsesi në krahun tjetër ka vullosur 100%. Këtu përsëri e shikoni që ka zbardhë dhe ka vendosur mjaltë ri. Ky është mjalti ri i këtyre ditëve. Dallohet qartë. Këtu ka pjellje të vullosur dhe ky shqipë dhe hafrori nga afrë, kjo kornizë ka shkogja polen. E gjithë pjesë e kornizë është mbushur me polen. Edhe në krahun tjetër ka polen. Ka pak pjellje të vullosur. Për sëri kemi polen. Natyra ka pasur bolshëm polen. Përsëri këtu kemi goxha, përsëri polen. Kemi edhe pjellje të vullosur. Përsëri këtu kemi pjellje të vullosur dhe kemi vetëm një çibuk në fund të kësaj. Kjo ka krijuar vetëm një çibuk deri tani. Tu kemi përsëri plot me pjellje. Në krahasim me betën tjetër, kjo na ka krijuar vetëm një çibuk. Do me thënë këto janë bletë mjalce, por nuk janë që shtohen kolaj. E shë vështirë të shtohen këto bletë. Ajo ishte këtë shkryur këtë gjashë i bukë. Ka punuar më shumë për mjalce. Kjo është një bletë të cilën në radhën e parë i kemi marrë disa korniza të cilat i ka pasur të vullosura. Kemi disa ditë që ne nuk kemi ardhur bletore dhe sot do të shikojmë se si ka vazhduar të punojë kjo bletë. Hap me kujdes, se qëllimi është që bleta nuk duhet të tronditet. Ju mund të afroni të shikojeni nga afër, sepse kjo ka një farë zbardhje poshtë. Do të shikojeni poshtë. Kornizat ne qëllimi dhe ideja jonë është dëshira që të kemi korniza sa më të mira, ka punuar në mjaltë, dhe pse i ka në këtë përqindje, ne përsëri këtë mjaltë nuk e kemi marrë. Po ta shikoni, e ka kryo mbisa e që quen shpretka të cilat kanë si qëllim që ajo do të zgjerohet.
Këtë kornizë kjo pothuaj se e ka vullosur 100%. Mjaltë është i pjekur, i ciposur mjaft mirë. Vazhdojmë me kornizën tjetër. Përsëri e ka mbushur me mjaltë, duket sepse diçka flet natyra flet vetë. Mjalt, edhe korniza tjetër është mjalt. Pushtet atmosferike këtu kanë qenë të shkëlqyera. Si e shikoni, bledhë punojnë qetë, punojnë, nuk sjellin polen, por punojnë për nektar. Pushtet atmosferike krijojnë që të krijohet kondensimi i vesës dhe vesa bie mbi lulet dhe është periudha ku bledhët marrin më shumë nektar. Bima që t'japi bima e thimarit ose në këtë zonë duhet të ketë temperatura mjaft larta. Por temperatura e larta krijon kondensim. Nga kondensimi krijohet nektar. Prandaj edhe bledët janë kaq të qeta punojnë nuk na sunojnë ne. Që kanë qëllimin e tyre që shkojnë të marrin nektar. Kushtet atmosferike, terreni është i thepisur që këto shkojnë pa ngarkesë lart dhe kur vijnë lehtësisht dhe sjellin goxha mjaft. Kohës të armë dhe kalojmë një mini koshere me 5 korniza. Nga 3 korniza kemi kalojmë 5 korniza. Da shikojmë se si ka esur dhe qëfar ka bërë kjo koloni. Si i pak tjumë. Po ta shikoni me kujdes, është me madhe, me zjerur. Kjo është ajo korniza që ne kemi vendosur nga mini kosheria me 8 korniza. Dhe po ta shikojmë tani me kujdes, e marim. Vrejmë që bleta mbretëresha ka esur mjaft mirë, ka sjellë goxha mjaltë të ri. Dhe një nga arsyet për të konstatuar që mbretëresha punon mirë është se si punojnë bletët në koshere, bletë punëtore që sjellin nektarin nga natyra. Normalisht e ka sjellë goxha nektar, e ka kryer zbardhjen e kornizës në krye, ka pjellje. E vendosim me kujdes, si mos rriten mizat. I marim me radhë. Tu përsëri kemi goxha pjellje. Më të thënë, kjo ka esur shumë mirë. Të më të thënë, fillimisht kemi vendosur të kornizën tu, me një tjetër. Dhe kjo korniza është mbushur me mjaltë, ka dhe pjellje. Që shikon e ju. Në basi kemi mbaruar këtë procesin këtu, nga kjo koshere, në basi sa ditës në kalojmë në një koshere normale, si që janë kosheret me numër 34, 155, si shikoni të gjithë kosheret në parku mbletërari në të një, janë të matrikuluara. Nuk e qëllimi që ne të përfitojmë, sepse minimumi nuk marrin më shumë se për 150 koshere. Por ne ndihmojmë veten tonë duke mbajtur shënime mbijetësinë e këtyre koshereve. Sepse si ecën një vit nuk ecën në vitin tjetër. Ndihmë se çfarë mbretëresha kemi, i kemi të vjetra apo kemi të reja.
para disa ditësh ne kemi marrë nga ai nai koshira me 8 korniza, kemi marrë një kornizë e cila ka pasur mbretëresh në fekunduar bashkë me pjelljet. I kemi vendosur disa mjes tjetër me qëllim që kjo mbretëresh të avancojë dhe ta kemi për të zënësuar mbretëreshat e vjetra. Hap me kujdes. Si shikoni, kjo është korniza që ne kemi marrë nga ai Nikleusi Teç. E hap me kujdes. Qëllimi jonë kryesor është të gjejmë mbretëreshën. Shikojmë me kujdes. Do me thëmë, zotëria thotë që ka pjo editor dhe mbretëresha është 100% e garantuar që shtu. Mere këmë rove të këmë një të të gjejmë. Ja, po ta shikoni këtu, kemi po ledhë. Tregon që mbretëresha është duke pjellë rrezë. Ja, duke dalë edhe një mizere. Se shikoni ka qenë me pjellje. Qëllimi është që të ketë me mizë ose bletë infermiere. Me qëllim që të na krijojnë sa më shumë volum pune për pastrim, për ushqimin e larvave të reja. Ja, të është mbretëresha. Kjo është mbretëresha. Po da ta tregoj me kujdes, ja. Shiko si sa shpejt ecën ajo që kërkon për vend për të lëshuar vezë. Domethënë çdo gjë ka ecën normalisht dhe mirë. Nga dalë nga dalë, ndështojmë korniza dhe edhim në një koshe me 5 korniza duke shtuar në vazhdimësi. Ja mbretëresha, që punon dhe normalisht tu ka vezë të vezë. Do të thamë që me të hapin e këte koshere në vërem që kjo ka bërë shpretka në gjumë ose pite të reja. Të regojnë që natyra është mjaftë e fuqishme. Kjo është dhullë 100% original. Ka të do të ta mbushim me mjaltë. E shikoni dhe ju. Pra në kësa kemi lurën e mersinës, kemi dhe aridhën e blu ose thimari. Vazhdojmë të shikojmë që çfarë ka bërë këtë bletë. Në rëndën e pare kemi heqë po rritën e mjarë. Kjo përsëri, që fatin tonë të mija të grumullohën për vetën e saja, por ne jemi të të ruar që t'ja marim për rritën tonë. Nuk ka pasur më vënd ku të qoj nektarin në semjatin. Po të ndirin nga afer ka një aromë të këndshme. Po kështë e gjithë që vazhdojmë. Ka pasur pjellje, nuk e kemi marrë. Ndihet, po këtë jetë në afët, ndihet aroma e mjaltit.
shikoni, kjo është një rohitje. Ka vetëm një kornizë të vjetër. Kjo kornizë e vjetër e vendosën që fillim për ta ndihmuar me polen. Të gjitha kornizat 1 2 3 4 5 6 7 i katëreja. Ku është qëllimi vendosjes së kornizave të reja? Me qëllim që të dalin bletë punëtore sa më të mëdha me parametra, sepse në kalimin e kohës vishëm vendi ku piell vezë me dresha dhe dalin bletë të vogla. Duke dalë të vogla, aftësia punuese e tyre është më pak. E shikojmë si pika e. Kornizën e parë ka pjellë. Kjo dhe polen. Ka brezin e mjaltit, që e ruan për vetën e saj një për ne. Vazhdojmë për sëri që të ketë një pjellje shumë të mirë, mërdesha të regonë që është me veti dhe parametra shumë të mirë. Po të vazhdojmë e radhë, vazhdojmë për sëri me pjellje, polen, nektar. Pjellje të mrekullueshme, dhe një pasur. Tu vazhdon e gjithë.